Chic Atelier, me pasion dhe profesionalizëm, realizon për ju të gjitha llojet e modeleve sipas stilit të dëshiruar. Punët tona na kanë përfaqësuar në sfilatat më në zë të botës shqiptare. Dhe për ditën më të rëndësishme të jetës suaj, Chic Atelier sjell një koleksion të pasur fustanësh dhe aksesorësh. Ju presim. Chic Atelier, fier